në Shqipëri, që përjeton këtë aventurë, është jashtëzakonshme. Jam argëtuar jashtëzakonisht shumë. Çfarë s'kam bërë në këtë ishull, në ishullin e Valer Kruzos? Kam kërcyer, kam lezur zjarr, kam qëndruar i vetëm. Kam qëndruar me tokën, me qiellin, me rërën, me detin, me pyjet, me zjarrin. Në fakt, në të vërtetë unë jam një survivor. Jam një survivor që jeta ka sprovuar, edhe fati më shumë me ka sprovuar një jetë shumë. Një pjesë e kam treguar deri tani në ferma VIP. Por pjesën më të freskët do kem kohë për ta treguar sepse akoma nuk e kam treguar. Kam treguar loj dhe do vazhdoj ta bëj. Kam treguar që jam sfidues dhe do vazhdoj ta bëj. Unë i buzqesh dhimbjes, me të mira e marrë edhe armikun, dhe mendoj që forca më e madhe ime është durimi, edhe durimi është i kombinuar me forcën e fjalës dhe peshën që jap çdo fjalë. Sepse gjuha lidh dhe gjuha zgjidh gjithçka, mendoj. Fjala është arma dhe forca e fjalës është arma më e fortë që njeriu mund të ketë në jetë për të bërë mirë dhe për ndikuar për mirë. Nuk di në jam i preferuar apo s'jam i preferuar. Ajo çfarë unë di është që brenda vetes jam njëri shumë i mirë. Edhe nëse ndoshta nuk e kam treguar, do kem kohë ta tregoj dhe koha është alati im për këtë gjë. Dhe është alati i secilit për jush. Keni për ta parë. Uroj t'ju kem frymëzuar dhe uroj t'ju frymëzoj në vazhdimsi. Ashtu si që jam munduar të bëj në ferma VIP, po do mundohem të bëj më mirë, më qënë se si duket, nuk e di, nuk, ndoshta nuk kam ndikuar as shumë tek masa e madhe dhe shikueshmëria që ka ky format. Këtu në ishull, me këto dalg, kam pasur mik, atë që gjithmonë kam menduar si armik. Që sa herë shikoja në televizor edhe përlotësha, edhe më thërtën në zemër, sepse e mendoja fajtorin e fatkeqësisë, edhe mendoja se ma kishte fajin deti për humbjen e vllajt. Për vite më radhë kështu kam menduar. Por dal nga dal me dashuri dhe me buzqeshje, fillova ta shoh ndryshe gjithçka, duke u rritur edhe duke u munduar që me të mirë zbutet gjithkush, edhe ai që e mendon si armik. Atë mendoj që ja kam dal gjatë gjithë këtyre viteve jetë. Por edhe në këtë aventurë në ishullin e Valer Kruzos. Sepse në ditën e 6, përveç aventurave tjera, në ditën e 6 edhe u zhyta në pjesën e këtij uji. Dhe mendoj që ja kam dalë fort. Sepse ndoshta nuk e keni vënë re, po pavarësisht se un jam rrëktuar, kam qeshur, jam ndier mrekullisht i lumtur. Kishte momente që ajo pjesa e shkretë e zemrës në një moment përhumbesha, edhe me sytë nga deti përlotësha dhe ajo pjesë e zemrës pompon të shumë gjatë dhe ma bënd të shumë të freskët këtë kujtimin. Por më duhe pa kohë, rritë një lodë edhe më bënd të kuptoj që shqyqyr që jemi gjallë për të kujtuar, dhe shqyqyr që jemi gjallë për të gëzuar, dhe shqyqyr që jemi gjallë për të frumzuar këdo dhe kushdo që ka humbur dikë, edhe të frumzojmë sepse jeta shumë e bukur,
aventurat janë shumë të bukura. Të shijosh, të lumturosh, të gëzohesh, është një mrekulli. Dhe faleminderit Zotit. Dhe po lëviz nga vendi sepse sa jemi gjallë, është pjesa më rëndësishme. Është pjesa më rëndësishme ku Zotit jep një mundësim. Ta mbyllim pjesën e melankolisë. Ti kthehemi fermës vip. Aga faleminderit nga zemra për gjithçka. Unë jam njëri që e kam treguar që mundësit e dyta, mundësit e treta, apo çfarë do të numër qofshin, nuk i lë me mik, nuk i lë rastet me mik dhe i shfrytëzoj në maksimum. Faleminderit jashtëzakonisht shumë për këtë mundësi. Nesër është dita 7, se në këto 6 ditë çfarë s'kam bërë. Dhe në ditën e 7, aga i dashur, dhe publiku ndoshta se nuk e di se çfarë është bërë, nuk e di se si s'di asgjë realisht. Jam më mirë kështu pa ditur asgjë sepse ndoshta duke mos ditur i bën gjërat më ndershëm dhe më mirë. Nuk di asgjë. Por e mendoj që ditën e nesme si ditën e gjykimit në thojza. Si një ditë amnistie. Dhe me qënë si isha i dënuar në ishullin e Valer Cruzos, si survivor, nesër është dita ku pritet amnistia dhe nuk di se çfarë bëhet me fatin tim. Ashtu si që realisht duhet ju tregoj dhe një sekret tjetër, që unë e kam nisur aventurën e fermës VIP me pikërisht me amnistin dhe ka qënë njën nga objektivat e mija më të rëndësishme që amnistin penale ti jap zë dhe forcë për gjithë ata të burgosur dhe dënuar që janë në burgje shqiptare. Unë nuk di se çfarë është bërë me amnistin, por uroj me shpirt, uroj me shumë shpirt që deri në këtë pikë të gëzohem me një lajm të mirë edhe për jo vetëm për amnistin time si Valer në këtu në ishullin e Valer Cruzos, por të gëzohem me një lajm të mirë ndoshta në vazhdimsi edhe për amnistin penale, me qënë se ka qënë një nga objektivat e mija që t'i jap zë dhe forcë t'i jashtëzakonshme. Kam shfrytëzuar pak formatin e fermës VIP për këtë dhe uroj që t'jetë marë parasysh dhe t'jetë dëgjuar, t'jetë vëzhguar. Në mendjen time dhe në mënyrën se si shprehem, kam dashur të ndikoj tek pjesa e politikës, tek pjesa e opozitës, ndoshta me mënyrën më të mirë të mundshme, më të butë dhe më të qetë, më të panshme, për t'ja dalë që amnistia të miratohet, dhe që opozita të bëj opozit me gjithë shka tjetër, por të zbutet kur vjen puna tek fatet e njerëzve, si që ka qënë fati i gjithë atyre dënuarve dhe familjarve të tyre. Uroj me shpirt dhe me zemër edhe po lëviz prap nga vendi, që t'ja kem dalur në këtë ditë, deri në këtë ditë të qëndrimit tim këtu, sepse ka qënë një nga objektivat e nisjes dhe mbetet një nga objektivat e mija nëse së është realizuar, edhe një nga sukseset që kam dashur të marrë nga ferma VIP. Nuk e di që është bërë dhe pres të di dhe uroj të gëzohem shumë në këtë aspekt. Në momentin që di sa do pak dhe të kuptoj sa do pak rreth kësaj, në mendjen time edhe në planet e mija kam objektivin më të rëndësishëm deri sa t'ja dalë, deri në finale uroj, por edhe nëse së mbëri deri në finale, të pak të ndera të afer, kam një objektiv shumë të rëndësishëm dhe mëndja ime punon për një plan shumë të malë, që e kam bajtur deri tani vetëm në mëndjin time dhe jo, nuk e kam bërë konkret, nuk di asë kërkush asë gjë, më besonit. Por me qëndrimin tim në fermën VIP, që uroj të jem prap pjesë, do kuptoni dhe do kuptoni më shumë nga zemra ime, nga pjesa e aftësisë time dhe nga loja ime, nga gjithçka që unë di të bëj. Inshallah mbare mirë, do Zoti mbare mirë, do Zoti Agaj dhe kushdo që ka ndorë diçka për mua.
besojm se un kam jam zënë gjithë më shumë se askush. Mendoj që Jess është mërzit shumë, i mërzit gjithë, por po të rrim se cili veç të mërzitur, dikush duhet bëj diçka këtu. Më isha parë që shkova në plevisa që të vendosë pak muzikë si ishë të gjithë shumë keshë. Po dhe unë jam mërzit, po. Dhe ndonë jam mrekulli. Por, ka ngellë shumë pak kohë, do e mërëm dhe në këtë eksperiencë dhe qëtë në të takojmë jashtë. Gjesi ishte ajo që thoshte... A i, dhe ndonë, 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 dhe